Rruga Maliq-Loshane, e cila bën lidhjen me rrugën e re të Moglicës dhe Gramshit dhe pritet jetë një frymëmarrje për banorët e fshatrave përgjatë saj, ende nuk ka përfunduar. Sipas tabelës informuese, bëhet me dije se afati fundit, atëherë kur duhej prerë dhe shiriti, ishte shkurti i këtij viti, por teksa 2024 po mbyllet, ende rruga ka ngelur rrugëve. Shqetësimi është ngritur pranë autoritetit rrugor shqiptar dhe nga Bashkia e Maliqit, e cila është përfituese e investimit, ndërsa kryebashkiaku Gzim Topçiu thotë se pritet që punimet të rifilojnë këtë javë për të mbyllur në fund të tetorit. Nga shqetësimet që kemi çuar, mendohet që këtë javë të filloj asfaltimi i shtresës së dytë të pjesës që është asfaltuar vitin e kaluar dhe të mbyllet edhe pjesa e segmentit e tjera cila ka nevojë për riparim dhe për sjelljen standarde për efekt asfaltimit. Të shpresojmë që brenda muajit tetor të jetë tjetë mbyllur si objekt. Aksi Maliq-Loshane është një nga rrugët e pakta nacionale ku nuk ishte kryer rekonstruksion prej vitesh. Me përfundimin e investimit prej 1.4 miliard lekësh nga autoriteti rrugor shqiptar, koha e udhëtimit në këtë rrugë do të shkurtohet nga një orë që ishte më parë në vetëm 20 minuta. Ky investim është mjaft i rëndësishëm për banorët e zonës dhe drejtuesit e mjeteve, të cilët presin me padurim përfundimin e punimeve.